Të dashur miq, mirëmbrëma dhe shumë faleminderit që jeni sot këtu. Është vërtet një moment historik për Shqipërinë ky sot. Kanë kaluar plot 65 vjet që kur Shqipëria është bërë antare e Kombeve të Bashkuara dhe vetëm sot në vitin 2021 kemi fituar më në fund të drejtën të ulemi në forumin më të lartë të vendimmarrjes globale. Është një arritje për cilën është punuar shumë për thuajse një dekadë. Por më lejoni të jem e anshme në falënderimet e mia dhe t'ju shpreh të parëve mirënjohjen për këtë arritje diplomatëve dhe përfaqësuesve të shërbimit jashtëm shqiptar, sepse janë ata që më shumë se kushdo jo thjesht kanë punuar, por kanë jetuar me këtë projekt që realisht shënon një arritje të paprecedent për vendin tonë, për Shqipërinë. Siç e dini, në 11 qershor Asambleja e Përgjithshme e OKB-s votoi me 175 vota për të mbështetur kandidaturën e Shqipërisë. Sigurisht që dua të falenderoj të gjitha vendet që na mbështetën kudo në botë dhe të përfitoj nga rasti për të falendëruar në mënyrë të veçantë përfaqësuesit e grupit e Europës lindore në Kombet e Bashkuara për mundësinë që i dhanë Shqipërisë që të jetë kandidatura e këtij grupi në Këshillin e Sigurisë. Në vigjiljet e seancës të Asamblesë Përgjithshme, ishim ulur me laps dhe me letër në dorë me ekipin e diplomatëve tan duke bërë llogaritë se sa vota na duheshin, sa vota kishim të garantuara, me sa vende kishim marrëveshje reciproke për mbështetje. Po as në versionet më optimiste, nuk kishim menduar që Shqipëria do të merrte një mbështetje kaq masive. 175 vota ishin shumë më tepër se sa na duheshin dhe shumë më tepër se sa kishim guxuar të shpresonim. Të gjithë ne kemi deri diku prirjen të mos kënaqemi me rezultatet e punës sonë, të kërkojmë më shumë, të jemi kritik. Por kjo mbështetje, besoj, ishte edhe për më skeptikët, edhe për më kërkuesit, një provë e qartë dhe e pakundërshtueshme e atij transformimi të jashtëzakonshëm që ka psuar imazhin e Shqipërisë në sytë e botës. Ishte prova që ne shihemi sot si një vend serioz, si një vend që kontribon për sigurinë, për paqen dhe stabilitetin në rajon dhe më gjerë. Ne shihemi sot si një vend që ka pjekurinë dhe kapacitetet e duhura për të kontribuar në diskutimet për çështjet më të mpreta që shqetësojnë sot botën në forumin më të lartë vendimarrës globit. Ajo votë në Asamblenë e Përgjithshme ishte pa diskutim një moment shumë emocionues, një moment krenarie krejtësisht të justifikuar për këtë arritje historike, por besoj që ishte po aq edhe një moment reflektimi. Sepse në një vend ku shpeshherë na duket sikur çdo gjë duhet ta fillojmë nga pika zero, ku shpesh është e vështirë të bësh plane afatgjata, ja ku është një rast kur kemi punuar të gjithë, duke bërë secili punën e vet, për t'ja kaluar pastaj stafetën pasardhësit në emër të një kauze të rëndësishme dhe kemi marrë një rezultat kaq të jashtëzakonshëm. Dhe dua ta them pas një hezitim që edhe pse në atë seancë të Asamblesë të Përgjithshme isha unë dhe një ekip i caktuar si përfaqësues të Shqipërisë, asnjë nga ne nuk kishte për asnjë moment ndonjë dyshim që prania jonë në atë seancë ishte përveçse një kurorëzim i një pune shumë më afatgjatë se sa karrierat apo mandatet tona personale. E vërteta është që mandati i Shqipërisë në Këshillin e Sigurimit është një fitore e krejt shqiptarëve. Është një mundësi e jashtëzakonshme për të gjithë shqiptarët për të çuar përpara interesat tona kombëtare. Ne shkojmë në Këshillin e Sigurimit me një agjendë të qartë prioritetesh. Sigurisht që shkojmë në Këshillin e Sigurimit me këmbë në tokë, të vetëdijshëm për mundësitë modeste që ka një vend i përmasave të Shqipërisë për të ndikuar politikat globale. Por ama shkojmë atje me një besim të madh tek fuqia e ideve dhe tek fuqia e modelit që përfaqëson sot Shqipëria. Shqipëria sot ka çfarë t'i tregoj botës dhe bota sot ka çfarë mëson nga Shqipëria. Mund të mësoj nga ne se si një shoqëri bëhet më e mirë duke ju dhënë më shumë hapësirë grave dhe vajzave. Mund të mësoj nga modeli ynë unik i vllazërisë fetare në një kohë kur feja apo politikat e identitetit janë kthyer gjithnjë edhe më shumë në një faktor përçarjeje dhe konflikti. Mund të mësoj nga eksperjenca jonë dhe rajonit tonë për rëndësinë që ka respekti për drejtat e njerëzit dhe se si angazhimi i vendosur ndërkombëtar në emër të këtyre të drejtave mund të sjellë paqe dhe zhvillim edhe në rajone që për shekuj kanë parë vetëm konflikt dhe luftë. Mandati i Shqipërisë ju takon të gjithë shqiptarëve, prandaj ne hapëm edhe thirrjen bashkohu
me ekipin e ëndrave si një mundësi për të ndërtuar një skuadër që do të përfaqësoj Shqipërinë në Këshillin e Sigurimit, e cila të ofrojë kombinimin më të mirë mes diplomatëve më të zotë dhe më profesionistë që ka sot shërbimi jashtëm shqiptar dhe djemve dhe vajzave, burrave dhe grave më të talentuar nga jashtë sistemit. Na duhet realisht dërgojmë në New York vetëm më të mirët për të përfaqësuar në mënyrë sa më dinjitoze në këtë mandat historik për të gjithë ne. Në ditët në vijim do të zhvillojmë intervistat me të gjithë aplikuesit, të cilat do të jenë të hapura, transparente për publikun dhe shumë shpejt atë që e kemi quajtur ekipi ynë i ëndrave do të marrë formën e tij finale. E lash për në fund sepse doja t'i jepja rëndësinë edhe peshën që i takon këtij falënderimi, i cili pa diskutim shkon për kryeministrin Edi Rama, të cilin sot, përpara se t'i kaloj fjalën, dua t'i njoh një merit të padiskutueshme. Të kandidosh për një mandat në Këshillin e Sigurimit dhe të besosh realisht që ke një mundësi për të bërë antar i Këshillit të Sigurimit, pra të mund bësh gjithçka që duhet për të fituar mbështetjen praktikisht gjithë botës, për këtë ambicie janë dy gjëra shumë të ndryshme. Edi Rama besoi te kjo mundësi, edhe kur një gjë e tillë ishte ose dukej jo realiste, dhe mbi të gjitha ai bëri gjithçka për të modernizuar, europianizuar Shqipërinë, duke e kthyer në një partner të besueshëm që ditë prezantohet me dinjitet në arenën ndërkombëtare. Por edhe për transformuar politikën e jashtme dhe bashkë me të rolin e Shqipërisë në botë si një vend që eksporton stabilitet dhe siguri, si një vend që mund të marrë pjesë denjësisht edhe në forumet më të larta të vendimarrjes rajonale apo globale, duke kontribuar aty me ide dhe zgjidhje konkrete. Për të arritur këtë fitore sot, sigurisht kanë punuar shumë e shumë shqiptar dhe shqiptare, por pak të besim, pak të vizion dhe pak të punë, unë besoj që nuk do të kishim sot arsye për të festuar. Jam e bindur që me të njëjtën frymë dhe të njëjtin vizion do t'ja dalim ta kthejmë mandatin e Shqipërisë në Këshillin e Sigurimit në një histori suksesi dhe burim krenarie për të gjithë shqiptarët. Kryeministër, fjala për ju.